Ju më të mendoni se jam duke bërë një temë tepër të rëndësishme që bëna gjithë këtë farë hypje këto. Në fakt, s'është asnjë temë. Bëhet fjalë për Ilir Metën. Nuk e dini se e keni pa videot e Ilir Metës së fundmi. Të dashur miq, ju uroj një të diel plot aventura dhe relax. T'ja kaloni mirë. Për mendimin tim ato janë shqetësuese. Ilir Meta kishte hypur mbi një hapësirë betoni, por opozita dhe shumë media dhe shumë gazetar filluan ta përqeshnin se ndoshta ai nuk ka hypur vet, ndoshta e ka sjell helikopteri. Jo që të hipi për dy dhe pa helikopter, si e në parë. Kjo gjë normalisht do duhet të kalon të si një shaka, por Ilir Meta ka marrë te i për seriozisht. A e ka faktu se në fakt nuk e ka të shumë helikopterat. Po hyp vet. Pyetja themelore për mu është duke parë gjithë aktivitetet e fundit e Ilir Metës. A është Ilir Meta mirë? Pranvera sjell edhe aromën e luleve të agrumeve që është... Faleminderit.